po thojnë, thash po them edhe unë, po dëgjojmë që po thojnë që ligji do të jetë vetëm edhe një vegël për ta ndëshkuar kundërshtarin. E dim, kemi dëgjuar gjithashtu, kemi parë, kemi rastisur tani, por edhe në të kaluarën që kur vinë kontrollet, paralajmërohen pronarët që po vjen grupi dhe ata shpejt i shlyn gjithë gjurmët dhe paqt, asgjë. Kur vjen kontrolli shumë mirë, ama këto janë të privilegjuarit. Tani, ata të tjerë të shkretët që janë kundërshtarë ose opozit, se tani nuk po flasim kush është pozit momentalisht, kush opozit, se kjo ndodh tani, ka ndodhur në të kaluarën, të jemi të qartë, por a do të jetë kështu edhe në vazhdim? Unë jam edhe me mosh nuk jam i ri, po edhe kam më shumë përvojësim në sektorin privat, ashtu edhe në sektorin publik. Dhe duke qenë i vetëdijshëm për këtë qasjes që e kemi në Ballkan si qytetar, jo vetëm në Maqedoni, se çdo herë fajna e ka i treti, jo unë, se çdo herë mua më ndëshkuan për shkak se nuk më duan. Futëm edhe dy elemente tjera. Elementi i parë është qytetarin, nëpërmjet QR kodit, ku do të jetë i obliguar. Edhe qytetari është mik i pronarit ose mik i një partisë, kështu edhe ne jemi të gjithë. E dyta është futëm edhe një element, një pajisje e cila do të marrë cilësinë e ajrit. Ka apo nuk ka një këtë? Në lokal. Në lokal. Çdo lokal do duhet ta mbajë këtë? Jo. Çdo inspektor do ta ketë këtë pajisje, do të marrë cilësinë e ajrit dhe do të sheh shumë mirë. Është pira apo jo.